Këngëtari i njohur Shpat Kasapi u përcoll sot për në banesën e fundit, homazhet u zhvilluan në Tetovë. Sot, komuniteti artistik dhe adhuruesit e muzikës në mbarë trojet shqiptare i dhanë lamtumirën e fundit këngëtarit të njohur Shpat Kasapi, i cili u nda nga jeta në moshën vetëm 40 vjeçare pas një ataku të papritur kardiak. Lajmi tragjik tronditi publikun dhe shkaktoi dhimbje të thellë te familjarët, miqtë dhe kolegët e tij të shumtë në skenën muzikore. Homazhet për artistin u mbajtën paraditen e sotme, në orën 11:00, në Pallatin e Kulturës në Tetovë, ku dhjetëra qytetarë, personalitete publike dhe figura nga bota e artit u mblodhën për t'i bërë nderimet e fundit. Atmosfera ishte e rënduar nga pikëllimi, ndërsa shumë prej të pranishmëve ndanë kujtime dhe vlerësime për kontributin e Kasapit në muzikën shqiptare. Pas homazheve, procesioni mortor u drejtua drejt varrezave të qytetit. Varrimi u krye rreth orës 14:00, ku Shpat Kasapi u preh përgjithmonë pranë të dashurve të tij. Partnerja e këngëtarit kishte njoftuar më herët për ceremoninë mortore, e cila u mbajt sot, datë 30 nëntor, duke u bërë thirrje të gjithë atyre që e donin dhe e vlerësonin të merrnin pjesë në lamtumirën e tij të fundit. Kujtojmë se artisti ndodhej në Itali së bashku me familjen, për një vizitë mjekësore për djalin, kur pësoi atakun kardiak. Lajmi i ndarjes së tij nga jeta erdhi si goditje e rëndë, duke mbyllur një kapitull krijimtarie që kishte lënë gjurmë në muzikën shqiptare. Gjatë karrierës së tij, Shpat Kasapi mori pjesë në festivale të rëndësishme dhe realizoi këngë e bashkëpunime që u bënë hite, duke e bërë atë një nga emrat më të dashur të skenës. Edhe vitet e fundit, ai kishte ruajtur popullaritetin dhe vazhdonte të ishte aktiv në muzikë, duke sjellë projekte që u pritën ngrohtësisht nga publiku. Them gjithmonë që të më ruaj Zoti, kjo është lutja e parë që bëj, o Allah, më ruaj nga të këqijat që i ke krijuar dhe që krijohen nga krijesa të ndryshme. Ti je mëshirues, i mëshirbërës. Ku e ka baba Engjëllin e vete? Ku e ka baba? Ku e ka baba djalin e vete? Ku e ka baba Engjëllin e vete? Ku e ka baba?